Berim, për shëndetje, po zhvillohet edhe në këto momente në gjykatën kushtetuese padia e avokatit të popullit, cilët janë palët e përfshira në këtë proces. Për shëndetje i lirë, në fakt, teksa kanë kaluar më shumë se 4 orë që nga nisja e kësaj seance, deri më tani kanë parashtruar faktet, por edhe argumentat pikërisht për kundërshtimin e kësaj këtyre miratimeve të bëra në ligjin për policinë. Tre nga gjashtë palët e përfshirë në këtë proces. Më konkretisht, kanë parashtruar avokati i popullit, Komiteti Shqiptar i Helsingit, si dhe Kuvendi i Shqipërisë, ndërkohë që pritet të relatojnë edhe pretendimet e tyre Ministria e Brendshme, e cila është edhe institucioni që kanë ndërmarë pikërisht këto nisma për ndryshimet e bëra në ligjin për policinë, si dhe Këshilli i Ministrave, por edhe pala e presidencës. Në fakt, nga ana e kuvendit, e cila mund të konsiderohet edhe si pala, e cila është përballur me faktet apo pretendimet e Komitetit të Helsingit, por edhe avokatit të popullit, sipas tyre ndryshimet e bëra nuk cënojnë hierarkinë, pretendim ky i ngritur nga avokati e popullit Zonja Erinda Balanca, por edhe nuk cënojnë edhe sa i takon kompetencave për cilat është ngarkuar policia dhe se nuk ndërhyjnë në rolin që ajo ka shi prokurorist që të paktën deri përpara ndryshimeve ligjore kishte edhe takrin për të aprovuar ose jo pikërisht atë për cilin sot po gjykohet kjo çështje mbi qyrjen ambientale, të cilën që është kaluar me si kompetencë policisë së shtetit pas ndryshimeve të bëra në ligjin për policinë në tetor të vitit 2020. Po Merin, le të mbetemi këtu. Ka ngritur shqetësim gjithashtu edhe shoqëria civile, prokurori i përgjithshëm, SPAK, të cilët e kanë kundërshtuar në mënyrë kategorike miratimin e këtij ndryshimi në ligj. Çfarë duhet të kuptojmë konkretisht me mbikëqyrje ambientale të qytetarëve? Në fakt i lirë, kundërshtimi i këtij ndryshimi në ligjin për policinë është hasur që në momentet e para kur është propozuar nga ministri i kohës zoti Sander Leshaj, i cili në fakt ndryshoi terminologjinë sa i takon nga përgjime ambientale në mbikëqyrje ambientale, por që sipas avokatit popullit vetëm terminologjia ka ndryshuar, pasi në thelb të dyja përmbajnë po të njëjtën gjë, kompetencë e cila sipas tyre i takon vetëm organit të akuzës. Nisur nga kjo, edhe organet e akuzës, më konkretisht prokuroria e përgjithshme, por edhe prokuroria e posaçme SPAK, kanë kundërshtuar këtë tagër që i është dhënë uniformave blu, përsa ko kemi një lloj mos koordinimi edhe në çështjet hetimore, ku përjashtohet në mënyrë të një anshme edhe prokurorit, pra organet e akuzës në hetime të ndryshme për cilat policia tashmë me ndryshimet e bëra vitin e kaluar ka marrë dhe tagrin e mbikëqyrjes ambientale. Mbikëqyrja ambientale të paktën edhe referuar mënyrën se si është shpjeguar në atë kohë nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, është përcaktuar si një mbikëqyrje e cila do të kryhet pikërisht për të shmangur burokracitë dhe për të vijuar dhe për të hyrë menjëherë në hetim të subjekteve të ndryshëm të cilët do të jenë objekt i veprave apo çështjeve të ndryshme për të cilat policia do të kërkojë zbardhjen e ngjarjeve apo dhe një sër palishmërisë të tjera. Dhe për këtë arsye është kërkuar që ky tagër të jepej policisë, por që në momentet e para, siç përmenda edhe pak më parë, ka patur një mos dakordsi nga institucionet e tjera të organit të akuzës. Për këtë arsye, edhe ditën e sotme, të dy paditësit e këtyre ndryshimeve, si Komiteti Shqiptar i Helsingit, por edhe avokati i popullit, kanë argumentuar se kjo krahas të tjerave, krahas të kalimit të kompetencave, shkel edhe të drejtën e privatësisë. Por duhet pritur se çfarë do t'jap edhe si argument edhe Ministria e Brendshme, por edhe dy institucionet e tjera, këtu Këshilli i Ministrave dhe Presidenca, dhe të paktën ditën e sotme nuk pritet të ketë një vendim, por të ketë një tërheqje nga trupa gjyqësore për të shpallur një vendim në ditët e ardhshme, por me gjasë do të jetë një seancë e cila do të zgjasë disa orë për shkak se kemi dhe tre nga palët dhe përfshira ende pa folur apo pa paraqitur edhe ato parashtrimet e tyre. Merin, ndërkohë, çfarë mund të themi për qëndrimin e përfaqësuesve të qeverisë mbi këtë çështje?
Në fakt, nga ana e qeverisë ose nga kuventi, i cili ka miratuar dhe këto ndryshime ligjore, qëndrimi ka qenë mjaft i qartë, ato si pas tyre ky ndryshim në ligjin për policinë nuk cënon as pak hierarkinë apo mënyrën se si do të udhëhiqen hetimet, pasi sipas tyre do të jetë sërish prokuroria ajo që do të udhëheqë ato dhe jo një tagër i kaluar nga organi akuzës tek uniforma të blu, megjithatë rol kryesor dhe që pritet me interes do të jetë edhe deklarimet që do të kenë edhe palët e tjera të përfshirë në këtë çështje, ndërkohë që paktën nga ana e presidencës, e cila mund konsiderohet si palë tretë në këtë çështje, përfaqësuesi i SAR, zoti Bledar Dervishe, përtej jashtë kamerave, ka deklaruar se qëndrimi i presidencës do të jetë i njëjti, pasi duhet thënë se fillt pas propozimeve të këtyre ndryshimeve në ligjin për policinë, ka qenë presidenti Meta i cili ka rikthyer këto ndryshime në kuvend për rishqyrtim. Dhe në atë moment është bërë edhe rishqyrtim dhe një riemërtim i këtij tagri nga përgjime ambientale në mbikëqyrje ambientale, për cilat sërish ka pretendime se në thelbë thuajse kanë të njëjtin rol, pra një kompetencë e shtuar që i atribuohet uniformave blu.